Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në edicionin informativ të orës 13:30. Do të jemi së bashku, por si fillim le të njihim me titujt kryesor. Qeveria ofron lehtësi fiskale për bizneset e dëmtuara nga tërmeti. Ato biznese që kanë vonesa në deklarime nuk do të gjobiten, ndërsa do të pezullohet çdo kontroll apo verifikim nga tatimet përgjatë periudhës së rindërtimit. Në një takim me gratë e dënuara, kreu i qeverisë sqaroi se amnistia për to do të miratohet në parlament menjëherë pas vitit të ri dhe menjëherë do të lirohen 28 gra. Për të tjera do të ketë lehtësi dënimi. Një argjendari në pedonalen e Korçës është grabitur natën e kaluar, policia po kryen hetimet dhe është në kërkim të autorëve. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev ka mbrojtur projektin e debatuar të mini Schengenit mes Shqipërisë, Serbisë e Maqedonisë së Veriut, duke thënë se nëpërmjet tij do të sjellim Evropën në vendet tona. Një anije transportuese mallrash ka goditur Bregdetin në Turqi duke dalë thuajse në rrugë, ndërsa në Teksas një kamion doli nga rruga duke marrë me vete gjithë makinat që kishte pranë. Ishin këto titujt kryesor, vijmë tani gjërësisht. Ministria e Financave ka hartuar një sër masash lehtësuese për t'u ardhur në ndihmë bizneseve të prekura nga tërmeti 26 nëntorit. Në një intervistë për News24, drejtori i politikave fiskale në Ministrinë e Financave, Nikolera, thotë se bizneset që kanë vonesa në deklarime nuk do të gjobiten, ndërkohë që do të pezullohet çdo kontroll nga tatimet përgjatë periudhës së rindërtimit të tyre. Qeveria do të lehtësojë nga bara fiskale bizneset të cilat kanë patur dëme nga tërmeti 26 nëntorit në qarqet Tiranë, Durrës dhe Lezhë. Në një intervistë për News24, drejtori i politikave fiskale në Ministrinë e Financave Nikolera thotë se bizneset e dëmtuara që kanë vonesa në deklarime nuk do të gjobiten, ndërkohë që do të pezullohet çdo kontroll apo verifikim nga tatimet përgjatë periudhës së rindërtimit. Nëse do të ketë deklarime të vonuara nga biznesi, gjobat do të hiqen, as diskutohet sepse vetë ligji lejon që në situata të veçanta të mos aplikohen gjobë. Natyrisht që për tër bizneset që ndodhen në zonat e dëmtuara, do të pezullohet çdo kontroll apo çdo verifikim sepse nuk është situata. Nëse do të ketë probleme për pagesën e detyrimit, Ministri i Financave ka udhëzuar që këto biznese të deklarojnë nëse kanë aktivitet në këto periudha, nëse kanë probleme me aftësinë paguese, ato kanë të drejtën e tyre dhe administrata hetimore është e detyruar që të shtyjë pagesat në kohë. Brenda masave lehtësuese, Lera thotë se do të konsiderohet edhe njohja si shpenzime të zbritshme të donacioneve që jepen për qëllim rindërtimin, si dhe përjashtimet nga taksa infrastrukturës për ndërtimin dhe të TVSH-ja, për të gjitha mallrat, shërbimet dhe kompanitë e ndërtimit, që do të autorizohen për zbatimin e projektit të riparimit të banesave të dëmtuara nga tërmeti. Ministria e Financave ka iniciuar një sër aktesh normative, siç është ai i njohjes shpenzimeve të zbritshme për rastet e donacioneve për fatkeqësitë. Taksa infrastrukturës për ndërtimet e reja është 0. Pra, TVSH-ja është 0 ose e thënë me gjuhën e ligjit e përjashtuar, taksa e ndikimit në infrastrukturë për çdo ndërtim e rikonstruksion do të jetë 0. Ende nuk ka të dhëna zyrtare për faturën e dëmeve që shkaktoi tërmeti për ndërmarrjet në këto zona, por sipas dhomës së tregtisë dhe industrisë në Durrës, vetëm në këtë qark llogariten mbi 1000 biznese që kanë pësuar dëme. Gjatë inspektimit të punës për rindërtimin në Durrës, kryeministri Rama bisedoi me inxhinierët për sigurinë e godinës dhe kërkoi kujdes, pasi siç tha ai, njerëzit e kanë të rëndësishme të jenë të sigurt se nuk do të hyjnë në një shtëpi me kolona që mund të kaputen. Tu tani bëhet përkërcim kolonash, ëh? Përkërcim mbase kolonash, kryqe. Përkërcim kolonat, që objekti të dalë sa më tepër në garantuar. Kemi filluar punimet nga Bodrumi poshtë. Ka mbajtur mirë, si të shoh. Ka mbajtur, por ne bëjmë shpesh çfarë për. Jo, e qartë po. Kjo lartë lidhje të banes. Tu kthehen 40 parlamente. Kthehen 40 familje në një arkohor për 3 muaj. Ashtu siç i kemi edhe të gjithë lejet e tjera. Nga 39 leje që nga 39 aplikime që janë dhënë 13 leje që në një kohor të 3 deri në 5 muaj i kthejmë qytetarëve edhe 640 apartamente në këtë kohor. Shumë mirë, po sa do zgjatin? Kjo e ka 3 muaj. 3 muaj. Nuk e bëni më shpejt. Për një muaj do kemi në banimin. Për një muaj do kemi në funksionim, domethënë pjesën e banimit. Dhe pjesën e banimit. Pastaj këto
E mi me dakord, pastaj këto brenda është mohabet tjetër, po kjo është restorant. Më shumë ka rëndësi që ta shohin edhe të tjerët, domthon edhe njerëzit që presin ty në këto godina që çfarë do të thotë ky proces, si bëhet kjo punë, edhe pse këto godina dalin më të forta mbas tërmetit edhe nuk kanë asnjë lloj rreziku as edhe probleme. Shumë rëndësishme se psikologjike, se edhe unë tisha, edhe ju tishit kushdo të ishte, nuk më fusi familjen në një shtëpi ku mendojnë që do uden kolona. Bravo, faleminderit. Në një takim me gratë të dënuara, kreu i qeverisë sqaroi se amnistia për to do të miratohet në parlament menjëherë pas vitit të ri dhe menjëherë do të lirohen nga burgu 28 gra, për të tjera do të ketë lehtësi dënimi. Është fatkeqësi e madhe që kur sheh gjithë historinë e sistemit ton gjyqësor, sheh se në kapitullin e gjyqeve mes burrave dhe grave, raporti i vendimeve që shkojnë në favor të burrave me ato që shkojnë në favor të grave është skandalos. Është skandalos. Dhe këtu kam parasysh gjyqe që të rënqethin mishin kur lexon dosjet për gra dhunuara, të përdhunuara, me protagonist që shpëtojnë ose si pafajshëm fare ose me dënime qesharake dhe edhe me përsëritës, pra burrat dënuar për akte dhune ndaj grave që ribëjnë akte dhune, pasi lirohen në sallën e gjyqit edhe dalin të lirë, duke faktikisht e bërë edhe shtetin bashkëpunëtor në krim në këtë rast. Me reformë drejtësi, unë kam shumë besim që gjëra do të ndryshojnë. Kini besim që ne do bëjmë edhe më shumë për ju, sepse të vazhdojmë të jemi pranë jush, qoftë për ato që do të lënë këtë institucion pasi parlamenti të votoj amnistin me njëherë pas vitit të ri, qoftë për ato që do të mbeten këtu. Ne do të ndjekim, siç e tha Tida, rehabilitimin në jetë të gjithave që do të dalin. Do të kujdesemi që secilës t'i jepet një mundësi për punë. Do të kujdesemi që me shumë vëmendje të kuptojmë çfarë nevojash të tjera që ne mund t'i plotësojmë, kanë familjet tuaja, dhe do të bëjmë atë që duhet që të paktën nga ana jonë ju të mos ndjeni indiferencë, po të ndjeni solidaritet. Natyrisht ju takon ju që të mos se harroni dhimbjen, të mos të ndoheni nga çfarë bota përtej këtyre mureve sjell si zgjidhje lehta dhe të shpejta dhe që pastaj kushtojnë kaq shumë. Ndërkohë që për ato që do të vazhdojnë të kryejnë dënimin tuaj, thash dhe përsëris do të bëjmë çmos që t'i përmirësojmë kushtet, të krijojmë mundësi për të bërë më shumë falë duke u bazuar tek aktiviteti që ju bëni. Pash duke hyrë këtu se
ju e dini që unë kam edhe një punë tjetër përveç punës që bëj zyrtarisht, që jam piktor. Pash me bisyrit një pikturë aty në mur që është një kryevepër. Edhe gjëja e parë që doja të bëja është që momentin që do më shitet një pikturë imja, me ato që do marr, do blej ato pikturën që është aty. Ajo është një kryevepër. Me këtë pamjen për gjysmë prifti, gjysmë hoxhe, unë do jem më i kollajshëm për ju që të rrëfeheni kur mos ketë kamera. Shumë faleminderit. Një argjendari ka rënë prej grabitjes në orët e para të mëngjesit të kësaj të shtune në Korçë. Persona ende të pa identifikuar kanë thyer qepenin e argjendarisë dhe kanë hyrë brenda duke marrë disa bijuteri. Kanë qenë pronarët e argjendarisë, të cilët njoftuan policin pasi konstatuan se biznesi ishte grabitur. Ende nuk dihet sasia e bijuterive të grabitura në argjendari, ndërkohë që policia e Korçës ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Përfshihet nga flakët e zjarrit kati i fundit i një pallati në Pogradec. Ngjarja ka ndodhur në një pallat pranë kishës në këtë qytet. Forcat zjarr fikse po punojnë për shuarjen e flakëve. Ne do të lidhemi tani me gazetaren ton Lorena Kodra për më tepër informacion. Lorena, përshëndetje. Përshëndetje, Ende. Një apartament në katin e 5 të një pallati në qytetin e Pogradecit ka marrë flak me ditën e sotme, ndërsa në ngjarje ka mbërritur zjarrfiksja e cila po punon për vënien në kontroll të flakëve. Sipas policisë, bëhet e ditur se nuk ka rrezik për jetën e njerëzve, por tashmë qëllimi i mjeteve zjarrfikse është shuarja e flakëve, pasi ky pallat është në qendër të qytetit në një zonë mjaft të banuar. Nuk dihet nëse flakët kanë pushtuar gjithë hyrjen e katit të 5 të pallatit ose jo, ndërsa për sa i përket shkakut, mendohet një bombul gazi. Nga pamjet që ne kemi sjellë në redaksi, shihet se po bëhet e pamundura që të shuhen flakët për mos përfshirjen e mëtejshme të flakëve në apartamentet e tjera. Pra në këto momente zjarrfiksja ndodhet në vend ngjarje. Po, ndodhet në vend ngjarje dhe po punon për shuarjen e flakëve. Janë evakuar të gjithë banorët e pallatit apo jo? Po, janë evakuar të gjithë banorët, sidomos për banorët e katit të 5 të pallatit. Të gjithë banorët janë jashtë pallatit dhe zjarrfiksja dhe policia po punon për shuarjen e flakëve dhe për mos përfshirjen e mëtejshme të apartamenteve të tjera që ndodhen në katin e 5. Lorena, të falenderoj për këtë lidhje direkte. Faleminderit. Këto ditë janë karakterizuar nga temperaturat të ulta, po si parashikohet të jetë moti në ditët në vijim? Ne do të lidhemi tani me Hakil Osmanin nga Meteoal. Përshëndetje. Përshëndetje. Si parashikohet të jenë temperaturat edhe kushtet e motit në ditët në vijim? Edhe ditët në vijim pritet që të jenë me vlerat tipike të muajit të dimrit, duke bërë që vlerat minimale të zbresin në -5, -6 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa vlerat maksimale do të shënohen për gjatë ulësirës perëndimore me 10 dhe 11 gradë Celsius. Kryesisht kushtet atmosferike, edhe pse do të kemi vlera të ulta termike, do të karakterizohen nga moti i qiellit dhe vranësira të pakta. Kryesisht këto më të fokusuara do të jenë në zonat malore, duke bërë që ditën e sotme në përgjatë shtrirjes veri lindore dhe jug lindore të kemi dhe reshje të pakta të bore. Çfarë mund të themi për natën e ndrimit të viteve? Për sa i përket natës së ndrimit të viteve, pritet që vlerat të vijojnë të jenë tipike të muajit të dimrit, duke shënuar vlerat minimale -5, -6 gradë Celsius, ndërsa vlerat maksimale do të jenë me 10 dhe 11 gradë Celsius. Edhe se do të jenë vlera tipike të muajit të dimrit, për sa i përket kushteve atmosferike, do të kemi një mod kryesisht të qiellit. Të falenderoj për këto informacione. Faleminderit ju.
Kompania Albisi ka kaluar me sukses të plotë provën e këtij viti dhe ka dëmshpërblyer të dëmtuarit e tërmetit të parë dhe është drejt përfundimit të dëmshpërblimit për të siguruarit e saj në tërmetin e dytë. Lideri në sigurimin kasko atë të pronës, madje edhe për sigurime të tjera vullnetare, Albisi lider provoi se ka një organizim shumë të fortë, i cili bëri të mundur rezultate të shkëlqyera me shpejtësi dhe cilësi në dëmshpërblim. 2019 ka qenë një vit plot të papritura, evente të paparashikueshme dhe me një kosto financiare e cila akoma nuk ka përfunduar kalkulimin e saktë. Duke u nisur nga kjo e fundit, ky ka qenë edhe një vit i ngarkuar për kompaninë Alpsig, ekspozimi i së cilës kundrejt sigurimit të pronës ka qenë shumë i lartë, sidomos në zonën midis Tiranës dhe Durrësit. Njëkohësisht kjo ka qenë edhe një sprovë e kaluar me sukses të plot, kur kjo kompani ka dëmshpërblyer të dëmtuarit e tërmetit të parë dhe është drejt përfundimit të dëmshpërblimit për të siguruarit e saj në tërmetin e dytë. Një falënderim i madh i shkon gjithë bashkëpunëtorëve tanë, duke filluar që nga klientët, sepse pa ata ne s'do ishim ta që jemi. Shkon gjithashtu tek gjithë ata që na u gjendën pranë në aspektin teknik dhe mbështetës në këto dy ngjarje të fundit të tërmetit, pra gjithë inxhinierëve, ekspertëve, punonjësve të departamentit dëmeve. Gjithashtu i shkon gjithë stafit ton, stafit tim në departamentit sigurimit pronës, por edhe gjithë partnerëve tanë risigurues që na kanë mbështetur për gjatë gjithë këtyre viteve në rrugtimin ton. Alpsig lider në sigurimin kasko, atë të pronës madje edhe për sigurime të tjera vullnetare, provoi këtë vit se ka një organizim shumë të fortë, i cili bëri të mundur rezultate të shkëlqyera në pjesën e shpejtësisë dhe e cilësisë së dëmshpërblimit. Por gama e produkteve të cilat po ofron kjo kompani, po shtohen me Alpsig e jete dhe fondin e pensionit privat dhe jo vetëm kaq. Ky vit ishte vit ndryshimesh, përsa kanë edhe në rritjen e gamës së produkteve të Alpsigut. Alpsig mori gjatë këtij viti mori edhe licencën e jetës dhe të pensioneve. Jemi në proces për marrjen e licencës e investimeve, që do përbyllet me fillimin e vitit 2020. Vendosja e Alpsig përpara provat e tilla bëhet të mundur që shumë dëshmitar të tregojnë suksesin e marrëdhënieve me ne. Për këtë arsye sugjerojmë të gjithë individëve dhe bizneseve të sigurohen në Alpsig, sepse marrëdhënia korrekte dhe dëshpërblimi në rast të tilla është i sigurt dhe në kohë rekord. Në fund të këtij viti, stafi dhe të gjithë specialistët festuan duke ngritur një gotë në përzyra, pasi për ta nuk ka pushim, ata kanë vetëm një qëllim, dëmshpërblimin e plot për të gjithë të dëmtuarit. Fondacioni Firdeus ka mbledhur deri tani 10 miliard lekë për rindërtimin e Thumanës pas tërmetit. Shifra u bë publike mbrëm në emisionin Shqiptarët për Shqiptarët nga Elvis Naçi. Emisioni i fundit për vitin 2019 ka bërë të lumtur jo pak njerëz. 10 miliard lekë është shuma e mbledhur nga shqiptarët për rindërtimin e Thumanës deri mbrëmjen e së premtes në emisionin Shqiptarët për Shqiptarët. Janë 10 miliard e 5 milion, po themi 10 miliard lekë të vjetra kanë grumbulluar shqiptarët tonë të dashur, dhe unë kam qef të lem 10 miliard, sepse duhet që shqiptarët kontributin që ka dhënë të përkthehet në miliarda, se është lek i cili ka dalë nga shpirti, nga djersa dhe nga gjaku i tyre. Emisioni i fundit për vitin 2019 ka bërë të lumtur jo pak njerëz. Në fshatin Barbullush, familja ndoi me 5 fëmijë, u bë me shtëpi të re. Edhe në Mitrovic, një familje në vështirësi ekonomike dhe shëndetësore u fut në banesën e dhuruar nga shqiptarët. Shola Edicioni për herët. Kena dhënë jo pak shtëpia, japim gjithmonë, dhe disa anej, nuk kam qef me nda anej nga ne, anej nga ju, se jena një. Jena bashkë, ku dhe që jena, por realisht të hap ka syni. Dhe ka shpije marë, shpije burë syni. Këtë e në qetet e shpis, t'i gëzosh me fëmijë, me gjithë dhe me miqë. Kur gëzoni ju, që po t'i shova të lotë, kemi gëzu edhe ne. Flavia e vogël ju nënshtrua me sukses 2 operacioneve për të vendosur implantin koklear. Edhe ëma e studentes së shkëlqyer të ekonomikut ju nënshtrua ndërhyrjes për vendosjen e protezës në këmbë. Kam pritur me vite shumë për këtë këmbën që do operoj sot. Më falenderoj vëlla Stritin, që më ndihmovi bëri këtë mirësi për mua dhe për vajzën. I dhenë Zoti gjithë mirat e bekoft, vetë e familjen. Në çdo hap që të hedhi atja bëv të dritë,
që hapi këtë dritë jeshile për operacionin tim. Historia që preku publikun ishte ajo e shpresës me tumor. Meraku dhe shqetësimi i madh ishte fati i fëmijëve jetim. Në studio shpresa tregoi kalvarin e vuajtjeve. Me paratë e pensionit ajo nuk siguronte dot ilaçet, por as qiranë e banesës. Donacionet për ta ndihmuar nuk munguan në studion e shqiptarëve, duke i kthyer asaj shpresën. Deri tani kanë qenë, nuk them, shoqet, i kanë majtë afër shokët. Marja ka pas një moment që i kanë thonë dhe ke shkolla pa buks. I kanë thonë? Po. Sot e tutje do t'jemi gjithë bashkë, Kresa. Faleminderit. Siç neve mundohemi gjithmonë që t'jemi me vëllezërit dhe me motrat, po kuptohet, të kishim pas, si thotë dhe si driti shkopin magjik, do donim që ta lëviznim një herë dhe gjithë Shqiptaria t'ishin miliarderë gjithë, në zemër atë kemi. Por ajo don kohën e vet. Shqiptarët për shqiptarët rikthehen në vitin 2020 me të tjera histori njerëzore dhe surpriza. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev ka mbrojtur projektin e debatuar të mini Schengenit mes Shqipërisë, Serbisë, Maqedonisë së Veriut, duke thënë se ndërmjet tij do të sjellim Evropën në vendet tona. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev është shprehur në një intervistë për agjencinë e lajmeve Deutsche Welle se iniciativa e mini Schengenit është autentike e Maqedonisë së Veriut, Shqipërisë dhe Serbisë, por ftojnë edhe vendet e tjera të rajonit. Ai thekson se në dallim nga CEFTA dhe procesi i Berlinit, kur bashkëpunimi ynë është gjithmonë i mbështetur dhe monitoruar nga një vend antar i BE-s, në këtë rast është iniciative jona. Ky është një proces autentik i vendit ton, Shqipërisë dhe Serbisë. Ne u bëjmë thirrje vendeve të tjera në rajon të na bashkohen. Gati të gjithë projektet janë të përfshira në CEFTA dhe procesin e Berlinit, por ka një dallim të rëndësishëm. Tek CEFTA dhe procesi i Berlinit, bashkëpunimi ynë është gjithmonë i mbështetur e monitoruar nga një vend antar i BE-s. Në këtë rast, kjo është iniciative jona, autentike dhe imediate, për t'i përshpejtuar këto procese. Ne do të fitojmë më shumë respekt dhe mbështetje nga Bashkimi Evropian, nëse tregojmë lidership politik dhe përkushtim për nxitjen e bashkëpunimit me forcat tona. Mëtej Zaev theksoi se me iniciativën e mini Schengenit duhet të sjellim Europën në Ballkan, në secilin nga vendet tona. Duhet sjellim parimet europiane të bashkëpunimit dhe funksionimit në rajonin ton. Ne duhet ta sjellim Europën në Ballkan, në secilin nga vendet tona. Kjo është një pjesë integrale e detyrave të shtëpisë që kemi përpara për t'u integruar në Bashkimin Evropian. Zoran Zaev shprehu edhe një herë zgënjimin ndaj Bashkimit Evropian për moshapjen e negociatave, duke theksuar se ishin shembulli më i mirë në Europën juglindore, sidomos arritja e marrëveshjes së Prespës. Nëse nacionalizmi dhe radikalizmi kthehen këtu, ne do të humbasim dekada, shprehet Zaev. 5 ditët e fundit të 2019-s kanë sjellë fest edhe në rrjetin e dyqanave Glob, duke ofruar oferta dhe ulje çmimesh. Në vetëm këto ditë në Glob, lavatriçën Samsung 8 kg dhe frigoriferin Electrolux do ta gjeni me 50% ulje. Ulja do të përfshin edhe sektorin e elektronikës. Viti 2019 është në ditët e tij të fundit dhe rrjeti i dyqaneve Glob ka menduar që t'i bëj këto 5 ditë sa më festive, pasi u shpërblen me ulje të cilat ndodhin vetëm një herë në vit. Ulje deri në 50% ka në elektroshtëpiaket, smart TV, celularët e të tjerë. Në 5 ditët e fundit të 2019-s, lavatriçën Samsung 8 kg 1200 rrotullime do ta gjeni në Glob për vetëm 34.990 lekë. Frigoriferin Electrolux me klasë energjie A2+ dhe 5 vite garanci do ta gjeni me 50% ulje. Uljet do të përfshin dhe sektorin e elektronikës, ku televizorin 43 polç Smart Philips do ta gjeni me 41% ulje. Dhe kjo është super oferta e fund vitit, ku me blerjen një shtryseje Brown do të përfitoni televizorin 32 polç dhurat. Ofertë nduese është edhe ajo televizorve, pasi vetëm me 9.900 lek mund të bëni tuaj një televizor 32 polsh me DVB të dy të inkorporuar. Përveç uljeve dhe ofertave të shumta të gjitha elektroshtëpiaket e mëdha, vinë me 5 vjet garanci, çka është një vlerë e shtuar për pajisjet e Glob. Glob ka menduar të plotësojë dëshirat edhe për ata të cilët nuk kanë mundësi ekonomike të blejnë pajisjet e dëshiruara, duke dhënë mundësinë e blerjes me këste me interes 0%
100%. Rrjeti i dyqaneve Glob mundson për konsumatorët shqiptar sjelljen e markave ndërkombëtare për t'u njohur nga afër me teknologjitë e fundit dhe risit në pajisjet elektroshtëpiake elektronike. Oferta do të vijojnë deri në datën 31 dhjetor në të gjithë rrjetin e dyqaneve Glob, në Tiranë, në Toptani Center, në Ring Center, Fier, Vlorë, Sarand, Elbasan dhe Lezhë. Ju mirëpresim të përfitoni nga uljet e dedikuara vetëm për këto ditë të fundit të vitit. Më rritëm në fund të këtij edicioni informativ. Për më tepër, ju rikujtoj si gjithmonë të klikoni në balkanweb.com. Aty njeri në kohë reale me lajmet më të fundit keni mundësi të dëgjoni online Radio News 24 apo të shfletoni online gazetën shqiptare. Gjithashtu mund të na ndiqni duke klikuar në live streamin ton. Faleminderit për vëmendjen, bashkë më pafshim.